sepse ndërhyrjet nuk kanë asgjë tjetër përveç se përpjekje për të rënë në sy. Nuk ka arsye të ndroj dikush prapanicën apo gjoksin apo buzët apo çdo gjë që ndron, më shumë se sa kërkesa për të rënë në sy për të dukur më i bukur. Pra kur ti kërkon të dukesh më i bukur, do të thonë që ti se gjen veten të bukur. Kjo është gja, është një fillim shumë i shëmtuar për të ndërtuar një gjë shumë serioze siç është familja. Pra, nëse ti nuk je ose je një femër e cila nuk e ke gjetë veten akoma, s'ke një ekuilibër në jetën tënde, ti nuk je gati për të ndërtuar një familje. Ose ti e ke pranuar veten siç je, gjë që nuk ndodh fare aty. Pra, edhe ti kërkon të bësh një aventurë të marrësh në saf një person tjetër i cili ndoshta nuk është fare për të martuar aty, por ju s'e keni kuptuar. Pra, ideja është mos bijem gratë vetvetes, domthonë bëhemi çesharak me veten tonë.